dashurët e televizionit First Channel, përshëndetje gjithë ju, që në këto momente jeni duke na ndjekur pranë ekranit televizion, gjithashtu shfrytëzoj rastin në fillim të emisionit gjithë besimtarve, Islam t'ju uroj muajin e shenjtë të Ramazanit dhe agjerim të lehtë. Atëherë do fillojmë me Antipodin, ku sot do kemi edhe një promovim të librit, thëm ashtu i kemi tri libra, të autorit Selahattin Novosella, tri gjykimet e Adem Demaçit nga Selahattin Novosella. Zotë Novosella, fillimisht mirë se edhe në studio të Antipodit në televizionin First Channel. Mirë se u gjej. Zotë Novosella, ky vit nga kreu kuvendit është aktuar si vit i dy figurave të njohura kombëtare, të mështu, viti i Nën Terezë dhe viti i Adem Demaçit, në thotë. Ne do të flasim për Demaçin, do të thotë për vitin i cili ju kushtua një figurës shumë të madhe, kombëtare, një figurës e cila ka bërë jashtëzakonisht shumë për gjithë shqiptarët, pa dallim, pavarësisht asaj se anë Kosova, Shqipëri, gjithandej. Dhe tani ju pikrisht në këtë vit keni botuar edhe tri gjykime tuaja për Adem Demaçin, jeni një biograf i cili keni bërë shumë, do të thotë për biografinë Adem Demaçit, keni botuar edhe keni shkruar gjatë gjithë kohës për biografinë e Adem Demaçit. Por fillimisht do të ndalem tek viti i Demaçit. Do të thotë ky vit, viti 2016, është vit që i kushtohet Adem Demaçit. Siç është në Shqipëri, ai i vit i cili ju kushtohet Ismail Kadaris. Kush ishte Adem Demaçi, si pas gjitha holumtime vju që keni bërë, dhe aktivitetet ndoshta që keni pasur, edhe keni qenë pjesë e asaj kohë, për arsye se nuk është, do të thotë, një kohë që ndoshta nuk e mbani mend, dhe ju keni qenë pjesë e atyre aktiviteteve. Por, para se të kalojmë tek kush ishte Demaçi, na thuaj se çfarë kemi, do të thotë, në këtë vit, cilat janë organizime, çfarë do të ketë, si do të na thuash, të na spjegosh pak a shumë për gjithë ata që cilët nuk e dinë se cilat do të jenë aktivitetet dhe çfarë do të ndodhë në këtë vit i cili ju është kushtuar Adem Demaçit. Me një ndajshtim, jo vetëm kush ishte, po kush ishte dhe kush është Adem Demaçi. Se për fatin ton është mesin ton, me shpresë dhe të kaloj edhe këtë situatë shëndetësore. Po tash, emërtimi një viti me emrin e një personaliteti, unë më sigur që i bën derë më te për atyre që emërtojnë, që sa vetë personit caktuar. Këtë rast, me propozimin e shoqatë të burgosë e politikë, po shumë një këshill, më thonë, me punëtor një ofë shkencor të institutit historisë, të institutit albanologjikë, dhe me vetëmtarë të shoqatë të burgosë e politikë. I kanë da detyrat, kanë da sektorat e veprimit dhe kanë bënë një program. Ashtë i program i detajuar shumë faqesh, i cili ka filluar me 26 shkurt, pikrish në të dhe gjithuar në lindje e zbacit, i cili është majtë për një 500 sa mësafirve, ka pasuar me një konferenç shkencore në barë komtare, ku kanë marë pjesë përveç shkencëtarët nga Tirana, Shkupje, Prishtina, po dhe nga diaspora, një lezu di kënë rëth 20 kumtesa, pas taj është bën një ekspozit së bashku me bibliotekën kumtare, një ekspozit me librat e Demaçit, me librat për Demaçin, por dhe me fotografi, faksimile, ndoshkrime, dherët e mirë njohje, pamet e buzhe, dhe thot, një ekspozit shumë e mirë. E një ta ekspozit pas taj është ekspozuodhe në Shkup, e cila sot ka përfundu, dhe thëtë këtë unë. Kurse në vazhdimësi, apo në vazhdim të këti aktiviteti një vjeqar, është para pa që me te qërëshor, që dhe thëtë pas nesër, bëhet përurimi këtë një tre librave në bibliotekën, në institutin albanologjik. Të të pyta pëse pikrish me te qërëshor. Është një ide që aktivitetet, aty ku arrim të mojmë në ditët jo të burgosës, për në ditët e lirimit e Demaçit, për dy arsye. Në një që simbolizon gëzimin se është liru Demaçi, për në ndy
Se mas do lirimit dhe demashit nga burgu i parë, nga burgu i dytë dhe nga burgu i tretë, Kosovën e gjente më mirë se sa që e kishte lënë para Burgosit parë. Dhe në këtë përmirësim të gjendes, nëse gjithë një vazhdon të Kosova të jetë e pushtuar, po si të që tjetë Kosova ishte gjithë një më mirë. Dhe në këtë përmirësim të gjendes e shqiptarëve, sigurisht kontributi dhe maqet e kishte të thomë një simbolike atë pjesë në Luanit, po ishte edhe kretë levizja komtare. Aktivitetet do të vazhdojnë, në ndërko me përurim të libreve tjera, në ndërko me ndonë të bëjmë disa aktivitete në Tiranë, dhe bashku me institucionet edhe shtetit të Shqipëris, po dhe me institucionet të shkencës. Mirë po, kur dalim të përgjegjen pyetjen tuaj kush ishte Demaçi dhe kush është, nuk di, unë e kom problem të flas pak për Demaçi, shumë mund të flas, po nuk të lejon koha. Demaçi thonë në njërë më shkurt, më shme, është ideator i lirisë Kosovës. Adem Demaçi është projektues i lirisë Kosovës. Adem Demaçi është vizionar i qlirimit dhe bashkimit kombëtar. Dhe, pa jetë dhe vepre Demaçit, pa shembullin dhe idet i Demaçit, pa programet politike të shkruara për Demaçit, pa sa që vitin 1964, lëvizja adetare, kombëtare, e që da është quajtë lëvizje ilegale, o është quajtë ilegale për nga forma veprimit, pra shtyrë se për kërkesa që shtrojtë a ishte shumë legale. Do të nuk mund të imaginohet. Pra ndej, në mesin e shumë veprimtarve, që tash një numër në madhjën shpallën, herët Kosovës, edhe me të shkasnishë edhe shumë veprimtarët e tjerë, po, për tretë i Demaçit, është aj i cili, në një mënyrë të tjetër, thonë figurativisht, është një pej kuq, i cili për 60 vite lidhë grupe, organizata, parti ilegale dhe faktikisht për cilë mesajnë nga brezi më brezi. Se përket pëndalim të këtë që shorit, dhe në dhëtë ku do tjetë promovimi këtëre këti libër, edhe kjo bëhet në kohadrë të vitit kushtuar Adem Demaçit, dhe në dhëtë dhe e keni planifikuar që të botohen të libër pikrish në këtë vit, apo? Po tash, unë në mesin e bashkëshmëtarëve të basit, që jemi shumë, jemi me qina, dhe më sharrojmë se njëtë kanë shku në burg me emën Adem Demaçit, e që kanë pakon nga afer, e kanë edu librin e ti e kur që kanë pakon nga afer, kanë bërhërit demonstratat, kom qenë një praneshëm vitin 81, Adem Demaçi, edhe para shpisti, dhe ata këshin kryu herojnë e tyre në shpirtin e tyre në Adem Demaçi, ose këshin pas një herë. Prandaj Adem Demaçi është bashkëveprimtar edhe aty në që se kam pa fizikisht. Ishte dhe më honë edhe vazhdojnë tjetë një model. Kurse data e 8 qershorit është gjithë në më honë pikrisht, se 8 qershorit 64, 8 qershorit 74, më honë pikrisht në 10 vjetohet në lirimit basit, kur të lirohet në 74, është me nduhet që të bëhet pranë me 8 qershorit. Është me interes shumë, besoj, për të gjithë, një 71 ora, Viti 74 nuk ishte aj i Adem Demaçit 64-tës, pëse ishte aprovue kushtetuta e viti 74, e cila kishti një nen shumë transition, që do të prodhoj efekte shumë pozitive ma vonë, se Kosovë për herë të parë një historinë e saj, pranohës të element konstitutivi Federatës Jugoslavës, ishte shumë punë e madhe. Ishte e themelu Universiteti Prishtinës, kishte 35.000 studentë. Dhe në mes në kretë ligjëruze, eminent, mështë të nëmëroj tash, Femija Gani, Mark Krasniqi, që mështë i numërën me dhejtët e tilë, ligjëranin 250 profesor eminent Universitetit Shtetërorë të Tiranës. Venin e jepnin mësimin në vitin 74 ku lirohet dhe Adem Demaçi. E tash mund të thuhet kjo. Nëse ishte aprovu kushtetuta, nëse kishte një përmirësim gjendjes sociale, ekonomike, po dhe politike, ishte formu universitetin me 35.000 studenta. E qka tash? E tash, Adem Demaçi pikrish në atë vetë, Kërë delë nga burgu në pytjen, si po e ndinë vetën, është fjali që ka vjetë pjesë e historisë, dhe dole, thëtë nga burgu i vogël, dhe erdhe në burgu në matë madhë, matë pazako shumë botë, erdhe në Kosovë në rëbruar. Që dhe thëtë, jeshi ka pa Adem Demaçi, edhe bashkëveprimtarët e ti, ato lëvizje pozitive. Por, të është kësharë brezi i Kadrizekës, kësharë brezi i Recep Malës, kësharë brezi i Hidajt Hysenit, kësharë brezat e ri, të cilë ishin frymzue edhe me veprën e Adem Demaçit. Adem Demaçi, kur del nga burgu i dy vitin në 74, faktikisht tash më kishtë dalë, më të thua të lirisht,
si një personalitet i cili mo nuk ish atë që e njëte vetëm Lapë ose Prishtina, po e njëke ma shumë se Kosova. Dhe mo që dhe në thotë a lidhët me në vitin 1958, ku është dhe gjykimi i parë. Dhe në thotë, pse pikrish nga vitin 1958? Do të fillojmë tash edhe me gjykimin. Po tash, unë si autor nuk kam të drejtë në folë për librat. Jo nga modestia, se kom atë problem. Po ne, i kom atë përpjekje të qesë mërë në kooperativën dhe kundërët një mjës a faqe janë. Kjo i mbetë të ledzuosit, kritikës pa tjetër. Po, nëse do të mipe e drejtë atë ashtë flasë i ledzuos, më honë, indiferent në aktin e libreve, mund nga tri gjykimet e basit adem del, nga ati më ekspresiv, më e koptivshme del, pikrish në Burgosin e parë. Për 3-4 arsye. Në një, ishte vetëm 22 veçarë. Kjo është më rëndësi. Në dy, ishte një kohë e pa kohë, kur Kosova dhe vise shqiptare pas zbrazeshen për në Turqi. Dhe e shkruan tregime, kthimi, shkruan tregime Maliqi, shkruan romanin Gjarpit e Gjakut, apelon, mës me shkruan Kosovën. Dhe ishte në mision. Dhe, për të keqen, për bashkët pa tjetër, i dalin 15 dëshmitarë në këtë gjykim. Kë flet me shokët e vetë në gjimnazin e Prishtinës, flet pastaj vitin 56-57 në Universitetin e Beogradit, ku e studion të letërsinë botërore, dhe flet me shokët në Rilindje, ku ishte redaktor i botimit të Rilindjes. Edhe këta shokë, këta miqti, që të gjithë emra publik, ka dhe emra të cilët tashmë kanë hisi pjesë e letërsisë Kosovës, letërsisë edhe komtare, besa, edhe historian për masë dhe komtare, që të gjithë jetë përshim në këtë librin e parë, tash të gjithë të dalë dhe balafaqohen gjatë jetimive në udbën e Sërbisë, dhe gjatë gjykimit, dhe që të gjithë petë pare deri të mramin në një farë mënyre, thonë, në ka thonë ademi, në ka thonë, dhe, që ka thë ta dëmdëma që në balafaqem? Falën bërbura shlirë, që po ngushtoni? Këto që e kom thonë edhe ma shumë e ndoj, këtë që e kom thonë të vërteta janë, ju më së ngushtoni. E që kështu në dëmdëmaqe? A dëmdëmaqe për anin në dobrisa qësicit, në një mledhe shqimtarve, kur thotë qësicit, është mirë ju të kryon një letërsi moderne Shqipe në Kosovë, në frimin e socializmit dhe qeverisës Jugoslavë, frimin e bashkim vlaznimit. A dëmdëmaqe i kishtë 20 vjetë para dobrisa qësicit, që o të e thotë, kur të gjithë shqiptarët eshtin, kë thotë, ne thotë nuk kem nevoj të kryon letërsi, tre, ne kemi letërsinë tonë, bazën e ka letërsinë kombëtare të Rilindjes. Nuk ka letërsi, pa thëmë shkinisht, shqiptarski narod dhe albanski narod. Nuk ka shqiptarski jezik e albanski jezik. Ka vetëm një gjuhë, ka një emë, ka një kulturë. Ky bëshëm i bezdishëm. Dhe ka emër, pa dyshim një burshëm i mirë, një intelektual i njohër, e lutë atë dhe për hatër tëntët, për hatër familjes, bashkë antar i Lijës Komunistit Jugoslavistët, i redaktor në Rilindje. Jo, bre, thëtë se bohën i telash, masenej, ku me di që ka bohët me mund, thëtë masenej, edhe ju vjen djerin telashe. Mas refuzimin definitiv ishe adem dhe maqit pranot lidin komuniste, mas romant i Gjarpit e Gjakot, mas të regime që i kishtë e bohë, mas qalve që i kishtë e majt, ka kishtë mund, faktikisht e ka thonë dikush me të drejtë. Andem dhe ma që i bo shumë i bezdeshëm. Dhe më udë ba dhe komiteti nuk e durojnë. E Burgosin dhe fatkesisht që ishte koha që të gjithë ishin edhe gjykatësi e tuz, edhe prokurori, edhe datilografia, edhe gjykatësi i gjykatës qarkot, edhe gjykatës supreme, që të gjithë ishin sërbë. E më lezet, vetëm 15 dëshmitarë që i darë dhe maqet jenë që të gjithë shqiptarë. Redëm dhe ma që kur që ka marrë më një, kur që ka marrë i nartë, bërë disa për i tyne edhe shëshnu me ta, ta zonë me Zekëria Canën, që është spekulur shumë. Profesore ka qenë një borë shumë i mirë, po Adem dhe ma që ka shkëllqyën në mesit të gjithë tjerëme. Në përmenë Zekëria Canën, qëfar në fakt kishtë Zekëria Canën në rastin Adem dhe ma që? Adem dhe ma që Zekëria Canën, për me se ka edhe plët emra tjerë, po. Të se t'jën livrë atë,
Fardin Gunga dhe Din Mehmeti dhe Ali Aliu që është akademik në Akademinë e Shkencave. Këta nuk ishin spioj, këta nuk ishin tratar, këta nuk ishin bashkëpunëtor të UDBA-s, të hire me vesh. Këta ishin njerë të cilë kishin bisedu me Demaqen. Demaqe kishë bisedu hapër. Do të formohet një organizat, e cila ka me përqëllim më organizue, me pregatit popull, më me caktu, më qunë kërë ngritë, më bashku me nonë në Shqipni. Edhe këta nuk ka sfidue testet. Se UDBA, unë e kom thonë dikun në liver atje, pozitnik një 15 dëshmitarë mund t'i kuptoj vetëm aj, i cili ka qenë në dyrët dhe në duart e UDBA-s. Vetëm këta e din. Ata e kanë shantazhuar këtë mënyrë. Dhe ka qenë punë, të largohem nga puna. Dhe ka qenë studime, të largohem nga studime. Dhe ka qenë shkolla, të largohem nga shkolla. E shef? Po. Edhe këtu është mrekulli e fenomenit Demaqi. Mirë po Demaqi këta kur si ka akuzue, dhe faktikisht këta ka dhënë në provim. Se me pas qëndrimi Demaqi, do të burgoshim bashkë me te. Këtu është fenomeni kur dalot për 16-17 vjetëve, këtu është mrekulli e këti, i cili i sfidon kohën, i sfidon kërsnimet dhe ndahet vetëm. Dhe, fjalin e fund para gjyqit, Kalogjerovic, i shujta i gjykatësi, vitin 1958, i thot diçka që jëm i sigurt, shumë sigurt, që historia do të citoj. E thot një mendim i cili sot, në kompjuter, të shkrush, të plësash, të korrigjosh, nuk mund të thush ashtu. E thot në 22 veqarë, gjykim, se është gjykimi, fjali e fundi thot, para se me të shqiptu denimin. Nëse thot Serbia e Jugoslavia vazhdojnë me këtë formë të trajtojnë shqiptarët e Kosovës, s'ka me patë paqë asë në Serbi, asë në Jugoslavi, asë në Balkan. E s'ka patë paqë. Nëse ta Serbia e eliminën Jugoslavin, nëse Serbia vazhdojnë këtë politikë nda gjithë edhe dhe shqiptarëve, një ditë ka për duvosh kaktarë shpartalimit kretë Jugoslavisë. Edhe shpartalimit në Jugoslavia, s'ken. Edhe fjalia vizionare e tipit, tipik Demaqen, dhe jep këtë konstatim. Dhe në fund Serbia do të metet pa Kosovën. Dhe Serbia meti pa Kosovën. Kush ka mujt me imaginu se një 22 veçar mund me qenë kaq larkë pamës. Prandej, unë kujtoj mendimin dhe veprimin politik dhe historik të Demaqit, hala se kemi prikë. Kemi shumë punë për të bërë. Pastaj, në talim pak të gjykimi dytë, në thotë, e kemi në vitin në gjykimi dytë 1964. Po, tash kemi të bëjmë një organizatë shumë të fortë. Kur fillojnë ato levizje. Po. Tash faktikisht, tash të më honë, kishë vepruhe dhe me të shkasë, ishë me organizatën e vetë. Kishë vepruhe dhe Kadri Halimi, edhe Ali Aliu, Presheva, i njohën, edhe Ramadan Hoxha, edhe Hyrie Hana, edhe Mullaram Govo, kishë vepruhe organizatat. Po tash në vitin 1964, shkëlqen me programin që shkon në Dem Demaqi, i cili është këtu, në 54 faqe. Po. Më hon, është një program, po duhet besoj, se kom bolis për fjallën që e them, mas dy dokumenteve të rëndësisë historike, mas Shqipëria që ka qenë qështë dhe zë të bëhet, edhe, ndonë se nuk ishte program kujtimit të Hasan Prishtinës, po misë atë e ka dhe elementet të programit, unë kujtoj në këtë vi të dhe më thonë, të Sami Frashit, të Hasan Prishtinës është tipik programi i 64 të cilë në përpilën në Dem Demaqe. Dhe këtar formohen 7 komitete, Prishtinë, Mitrovicë, Mpejë, Gjakovë, Gjilanë, dhe për qenë Qudia, për herë parë jashtë Kosovës, në Shkupë, dhe për qenë Qudia dhe ma madhe në Stambolë. Për fatin tonë, kryetari këti komiteti së në botë është gjallë, një zistraja. Këta është fillojnë pregatitjet praktike. Qka? Me ngritë që amuj. Qka? Me shru parola. Qka? Me shpërënda afishe. Qka? Me formu grupet me disa armë. Qka? 4-5 vjetë ndo një armë, ndo një grupë vogël. Gjithë një dibindur se të ngritë flamoj, të shru parola, të propaganduje se shlirimi i Kosovës është e vetëm një mënyrë, jo që Kosovës, edhe visve tjera, dhe bashkimi me shtetin nam, që Ademi e ka thonë gjithë një, ma mirë se gjithë kush që ka pasije me nënë në Shqipni, dhe faktikisht, në vitin 64 ka qenë një organizatë cila, po mos ndërprehej dhe të burgosë në dikundrë 300 vetë,
mesit ty në shumë antarë tjerë, mesit ty ka qenë dhe vlau i Sabriu, i cilë qef di kundrat, në që nësa flamoj, unë i një moj ka pak që qënë që isha, përshka Sabriu dhe nëtë 9 vite burtron, kurse pas Adem dhe nëtë 15 vite. Në to jetime, atë kësisht, vritin tortura, pa jetë e fazi greqesht. Si duke dhe vritin dikosht në tortura, edhe në veqa që ka kalu edhe për dyrë. Pra ndaj vrasja fazi greqeshtit këtë rast, që për shherë ka mujt me shërbyjë si një lojt, ta thamë figurativisht një lojt kurbani. Dhe bindur se nëse shkojnë dhe të mbytën të gjithë në tortura. Burgosja e këtë një rrët 200 e sa vetëve, se disa ishim në të mitur që në denun në ka pak mujnë dhe përjashtu nga shkolla, tash fillon bajtja e denimit gjata. Ta dhe mdemaqit, ta me të haqiju të shumë borëve tjerë. Tër Burgosja e Demdemaqit, Burgosja e dytë, faktikisht e bërë një njëri model. Se Burgosja e parë ishte vetëm. Burgosja e dytë, që është tash, nuk po thëmë pjesë e historisë të fjallë madhe, është një pjesë shumë ndjeshme, edhe emocionalisht. I thëtë nënë nësë nazife, për fatin temë kom pas rrata një nga hafër, i thëtë nënë, thëtë, burë s'ki, dhe të ndjallë mu m'ki, Nepski, që ka me bo? Unë e kësihove do mja njësë me hidë lugove, kur të thonë lapion pak ma të fejla, së është ranu 50 në anë, që ka me bo? Shokë për më lypin, dhe që kërbala, Fazi Greqeshti, Ahmet Hajiu e plët e tjerë, me formu një organizatë, dhe tje shumë rëzik, bova kishim shkëndoj kryet. Aja, asma pak, asma shumë, i thëtë dishka, karakteristike, tipike nënave tona, të pa imaginushme. Sa djali jem, thët, një ditë nënë nazivë ka me dek, ti kapu me qëtë nënë që zdes korë, e është nënë në Shqipni. E shë, s'ka folje veç nëmën vetë, po ka folje edhe nëmën nënës në ilje, ka po se nëmën të gjitha nënëve tjera. Pra ndaj, në moment sa këthumë, se ka po atë nënë aletë me i thonë, ka pithionë në Shqipni, se ka ditë. Dhe në ndërkohë, basi u denuë, 15 vite, abetare kishë linë një vetë për para, shqiptare lindit 4 muja, 3 muja mas burgosi basit, dhe ta shkom një fotografi me shqiptare dhe me abetare në nazif me 2 fëmijë prehen. Ta shi rritë pa babë, a ma, i ka thonë, ka plenon në Shqipni. Dhe si pak zëna dhe mdema që fëmijët e ti, abetare. Pse? Ka ditë adem, edhe adem sot, që një popull, të kështë popull shqiptari rëbnuar, nëse nuk është i kulturuar, nëse nuk është i arsimuar, nëse nuk është i ditur, do kështë përnë edhe robrin që është edhe lirin e tërë. Po t'jesht i kulturuar, pra ta këllëzish abetarën, ti do t'jesht i shqiptari mirë. Pra në lindja idealit, që ishtë në burg, atë arbase, e martën me emën shqiptarë. Pra në vetëm dy emrat e fëmijëve, abetar dhe shqiptar, unë kujtoj që përcjell një mesazh shumë të fuqishëm. Pastaj, pas gjithë kësaj, do të thotë, për 10 vite, ndoshta më shumë, dhe në vitin 1974-75 ishte në burgjet e Serbisë. Pas lirimit të ti nga burgu, ishte një situatë përthuaj kryesisht tjetër në Kosovë. Qëfar ndodhi pastaj, pikrisht në vendimin e apo gjykimin e tretë e keni paraqit nga viti 1975. A dhe mdema që vitin 74, 5 faktikisht, kur ishte shumë në aksion, në më thonë, atëherë quhej grupi revolucionoj e Kosovë. Edhe këtë mos të haraj, a vazhdoj levizja pas burgosjes ty në a fillu njerëzit që vazhdojnë apo ushu aktiviteti, se mos në ambetët bashkë për qëtë? Pyte shumë e qëndrushme. Unë në meshën e ty në kom qenë edhe unë. Edhe së mundu Moshe, Adil Pireva, Elaz Pireva, edhe shumë qika, Elhom e Sharla, Merim e Berisha. Faktikisht, ne vazhdum dhe pronë. Gjithmon të e ditë se kryetarët e kena më borë. Së kemë nevoj me zhjetë kryetarët të ri. Edhe e dyta, nuk kemë nevoj me formuar organizatë të re, që kemi levizje revolucionarë për bashkim në Shqiptare. Shkurt, në meshë lirë bëshejtë e shumë. Na gjithmon e kemi di se kemi kryetarën më borë. Dhe kena organizu. Prandej, ma orientove besede shumë përmbajtësisht, produkt i drejt për drejt i demonstratë vitit 1968 në Prishtinë, është produkt mu i atyne që ishë ndikur në këtë organizatë. Dhe këto është mërkullia,
që për herë parë Adem Demaçi, emri i tij, nga 10.000 shumica studentëve të ri, bërhoritet emri Adem Demaçit për fakultet filozofik vitin 68. Demonstratat e ka thonë me të drejtë dikush që faktikisht kërkesët për Republikën e Kosovës e bënë në kërkesë legale. A më burimin e kishin te organizimi i 64-tës. Dhe pa 64-të njemi shigur që nuk do vinte 68-ta, s'paku nuk do vinte atë madhështore. Pra ndi, basi ka ndikun proceset politike, e thot i rejtë të shenë me të drejtë një mendim të ti të artë, thot Adem Demaçi ishte edhe atëherë kusishte fizikisht. Ishte mendimi ti, ishte vizioni ti, ishte filozofia ti politike. Pra ndi, nesëna kam mungue, pse kom njofë dhune një numër shokësh, ti është shigur, po du të besoj, tash si figurativisht, edhe më pas që në atë kohë, absolutisht kështë më ju pengu pëse keni njën nga afer Demaçit, pëse vizioni Demaçit një nga bashkante. Pra ndaj, ajo ka vëpru, po në ndim njërës një tjetër, mas lirimit basin nga burgu i 2, 75, nuk është vazhdu të ashtë si organizat, pëse erë në organizat treja, erë grupe revolucionari Kosovës, i cilë me kalimin e kohës, u shruen në grupit Marxist Leninist Kosovës. Ma ndaj, erë në partit tjera, erë në partit që quen të majta. Mirë po, faktikisht, këto grupe u vazhduan deri në arrestimin e Bacit, me 15 shtator, në vitit 1975. Kjo është një kapitull në vetë. Kapitull shumë i veçantë. Po, pastaj pas arrestimit të tretë, çfarë ndodhi me levizjet, filluan figurat të reja, prapë nuk u ndalën levizjet, nuk u ndalën organizimet, Kemi që së mund të citoj një gazetë kroate. E thot një mendim të artë, unë do këtë novi listë, nuk e di që që këtë gazetë. E kom lidu edhe kom në arkivit dikon. Thot, nëse Adem Demaçi ishte njëherë lideri shqiptarët Kosovës, mas burgosis e tretë, a definitivisht po shëndruhe në lider të dyfisht, lider shpirtror dhe lider organizativ. E faktikisht, madhështia baset ka dalë në sjenë mas burgosis tretë. Se tash mo fuqia që kish marë organizatat e ndryshme, organizatat me të shkasniqit, tash me të shkasniqit, Jusuf Gërvala, Sabrina Osella, pak ko më të burgosë dhe gjykimit e Adem Demaçit, këta formojnë në organizat shumë të fuqishme. Lëvizja nacionalshqiptare Kosovës dhe visi tjerë shqiptare në Jugoslavi. Lideri saj, ideatori programit saj, ishte me të shkasniqit, që nga natyre veprimit e deklimit ishte e djathë, po kjo është totalisht e paqëndrueshme e djathë e majtë, dhe të gjithë kishim një program, kishim një qëllim, kishim një vizion, kishim qëllim çlirimi nga Serbia, Jugosllavia dhe Bashkimi me Shqipërinë. Ka pas të bëjë me absolutisht. Ti ke pas njëri që ka folë për shkak të fjalës më të mira ta them për Leninin, me pas vetë cilin libër, ja se kam lexuar asnjë. Kështu ka ndodhur. Ose ka cituar Enver Hoxha dhe kur e ke vetë, po ka dalë bre, në një libër, ja s'kam lexuar asnjë libër. Ishte një kohë kur e majta ishte edhe në Evropë shumë e pranishme. Jean-Paul Sartre ishte marxist-leninist. Joshka Fischeri, që prindi demonstratë vitit 1968 në Berlin, ishte i majtë, që ma vonë i formoj partijin Gjelbert. Faktikisht, ishte fryma që givarishtën asaj kohë. Ishte e majta evropiane, e majta moderne. Pra ne nuk ishte tërë që t'ishte i majtë. Pse? Kësi ishe i majtë, si ishe me Titën, si ishe me Serbinë, si ishe me Rusinë. Ishe i majtë eventualisht, i majtë që simbolizohi me liderin e shtetit anë. Që do të ishte shumë puna ma normali. Pra ndi, burgosja e Demaçit, 75-ën, orë burgosë për 3 arsye. Një, orë di që do të denojnë 15-jet, dhe 15-jet kanë qenë mjaftushme për planet e Serbisë që do të desën burgë, edhe ka qenë normali, se basi ishte vërtet bukur pa qefet të rpej zemrës, e të ma vonë në forcu mirë, do të ishte këta me la që të kanë dimu. E dyta, dohet të friksoj se ne me basi me denue në një grupë 19 vetë, mes një tyjnë edhe dëshmorët e ma voshëm, Recep Mala, Isa Kastrati, Osman Domoshe, shumë të tjerë, unë me denua të erë 7 vite bashkë me basin. Bacit 15 vite. Faktikisht, një ndenu edhe dy grupe tjera,
të njohë grupi Irokezhi për 12 vetësh, gjithë të mi dinuën në vitin 75-35 vetë. Dhe nga ka 35 vetë, 17 kemi qenë mu organizator të demonstratët vitit 1968. Dhe faktikisht vazhduis të Lirë Bëshës. Që do thotë, me dënimin dhe maqet synohi, të kryohi një pasiguri, të kryohi pse jo një panik, pse jo edhe një trishtim. Ja, shka i bom, na dy herë kemi dënu, edhe një herë dënuem. A mo del një burë, si ko që është me thush kasniqe, edhe thot vlau tim, Sabriot, edhe Jusufit e tjerve, mora thot një Serbia, po në dënoj ka si formu më organizata, si së formu, të formu një organizat bile, ne edhe shtudim të vepruen, për në lin ideja formuat një organizat e cila për fatin ton, ma vonë, do të pasojnë shumë, rrasa Jusufit në Zvithet, atje në Gjermani, Sabriot dhe delin në Turqi, po me që thate, baza kësa organizate, është formimi lëvizit populore për Republikën e Kosovës, ku bashkon të tri organizatat, dhe që u theshte, me të shkas një që, lëvizit nacional qimtare e Kosovës dhe vijet tjerë Shqiptare një Uslavi, atë që u theshte, pra Mehmet Hajrizi, ndi ku thuhet gabimisht i dhe Gjeseni, partijin marxiste lejniste të Kosovës, dhe atë që u theshte, Abdullah Prapashtica, partijin komuniste, marxiste, lejniste, Shqiptare një Uslavi. Dhe këto tri parti, që si shë shumë masive, po me që atë kishtë një program, kishtë një dhe, dhe që të gjithat, po mos e pashe firmen, të ishe i bi nëse është program identik. Që të tri partit e kishin bashkimin me Shqipërinë, që të tri e kishin formën paqësore dhe formën e fundit luftën armatosën. Në më thonë, ndërënën vetëm në mërtim. Dhe ishin të thonë figurativisht si ku trenjak. Pra ndëj, formimi i lëvizjes, ku Sabriu ishte, në më thonë, e përme që disa herë, më sa të proj, dhe kjo është mrekullia e këtin organizatave që të gjitha, ndonë me do ngjyra, me do njasa, po kore e përket asaj vijës e trash, vijës komtare, të gjitha kam frimue, unë e komandet keq, e qitoj shumë shok të mi, po natyre i mështetil, oran buja e thot dikon që me ndëshë shqiptarisht. E këto organizata, këto grupe, këto parti, me koshë që e lezën, koshë e ka shkruhe, ti do thush, mërë ka darbe të ka qenë majtë, a e vërtheta nuk ka qenë atë majtë, ka qenë vetëm në më thonë pamjet parë. Që do thotë, nëse ka mrekulli lëvizja adetare në Kosovë, a ka mrekulli, nëse ka dveçendat e përmasat e botërore, ka, se që të gjithë në një mënyrë një tjetër, ka pas në synim. Jo ndrimi kresore, kur në Kosovë nuk u bo luftë kundër komunizmit, u bo kundër servizmit, u bo kundër Jugoslavisë, kur ne nuk i na marrë me Jugoslavinë si komuniste, i na marrë me Jugoslavinë si pushtuese, kur që na marrë me bashkimin e Shqipëni pësë është komuniste, i na marrë pësë shteti i amë. Këto duhet të dalohet esenca se Lëvizja Kombëtare ka pas një program të shtruar, të drejtë kombëtarisht dhe, pa dyshim, kryeheroi shpirtëror i të gjitha këtyne grupeve, nëse do të kisha të drejta thamë këtë, me kush që nuk i hak të tërkuj, nëse ishte Luani Kosovë dhe ishte Hasan Prishtina, pa dyshim promotor i tërë kësaj pune, vazhdojnë të ishte Adem Demoqi. Sot në cilë, falemderit shumë, do shta... Ishte kresi. Do kemi dhe shumë qka për të folë, për të vazhduar. Do t'jemi bashkë atit edhe institutin në Elvan Logik. Po gjithsesi do t'juftojmë edhe në një emision ku do flasim rrëth kësa historie deri në vitin 1999, do t'i debatojmë dhe tema tjera, pastaj se si vazhdoj lidhja me Shqipëri, si ndodhit, pastaj e aje tortura madhe ndaj këtyre aktivizve, vrasje të gjërat e tila, por ja që koha nuk në premton sot më shumë, të falenderoj shumë që gjëtë të kohë dhe ishtë mësafir në studiot të Antipodit. Mishë të dashë kemi përfunduar me Antipodin, ju më falenderoj për vëmente, natën e mirë dhe mirë beqë.